Vetëm njerëzit kur më takojnë kështu më pyesin a ke djalë. U gjuna, s'pas ke djalë, ai atin po mu së mbretë, më zbona Marrakesh, veç se nuk kom pengon as pak. Gjithë veç i kanë dhe mju bëja vër lash zoti veç shuqyr që s'ka më ne. Shëndetjeve dhe për juve, mirë faleminderit ju. Unë jam nga Prishtina. Nga Prishtina. Po, po jetoj në Prishtinë, kam lindë me një fshat Gjilanit, po jam rritë në Prishtinë. Kom marë fmi, jo fmi kom marë, fmi kom marë Prishtinë me familjen. A ma mirë Gjilan a në Prishtinë që ke arë këto? Ma mirë Prishtinë, po qenë edhe Gjilani jo shumë i mirë, po këtë kom kalu pjesën matë modhe tjetës, kur kom jetu atje kom qenë fmi, s'kom kujtime shumë se s'moj men, 5 vite i kom posë. Nuk kujtojtë, ku apriu dhe apriu kalu? Jo, pak, shumë pak. E në rume, na jemi histori tjetës, dhe shumë të pytë momentet matë mira, matë lumë të ranë jetë dhe matë hidhura. Momentet më të mira sjeri është kur i kom baru studimet e kom përfundu fakultetin, më ndej me lindjen e fëmijëve, kom qenë shumë e lumë tëre, momentet hidhura, kom edhe momentet hidhura, si çdo person që ka, kur i kom humbë prindin, më ndej e kom humbë dhe bashortin, ato jo momentet hidhura. Kur e humbë bashortin? E kom humbë para një 5 viteve. Po. Sa vite në lidhë ishtë bashortin? Kom qenë një 33, po. Si kuptove lajmin që bashkëshorti ka ndërru jetë? Lajmin e kom kuptu prej policisë se ka vdek prej një atakun zemër edhe ka qëllu jashtë të pisë, ma ndaj policia më ka ftu për mes telefonit. Si reaguve kërë kuptove? Njëre nuk kom mujtë me reagu kërë se ata më kanë thonë që është rëzu edhe është në spital. Kur kom shku në spital, të më tregu mje ku ka dalë, më ka thonë e kanë pru pashenja jetë, ashtu ama unë prapë se kuptoj isha, që ka do me thonë e di që ka është pashenja jetë, po kur nuk donë me besu. Që kjo është... Që ka të kujtonë prej të kalumës me të bashkëshortin tonë, sa vitë më të që keni qenë? Matë mira që keni qenë? Tonë jetën e kena pas të lumë tërë, kena pas mi të shëndoshet mirë, kena pas një jetë mesatorën, do shtambi mesatorën, si krejtë Kosovar që i ka përfshi ajo kriza e viteve në dheta dhe njëve nga ka ndodhë ato largimin nga puna ato edhe që kjo është historia e jetës teme. A i zavendëson dikush bashkëshortin e ndërume? Jo, se zavendëson. I kom fëmit, po fëmija kanë vendin e vetë. Ajo një bisedë që e bën me bashkëshortin nuk më nëshme bo me dikon tjetër, se zavendëson kërkosh po jetë është ashtu, duhet me jetu, duhet me vazhdu jetën. A me do që është e rëndë? Tash pas t'jesh grua, burë, pas dekjes, pas shokë? Ashtë të rëndë se tash jam nënë, vetë mbojtë se vetë je burë, vetë je grua, gjitha obligimet i banë bishpinë, gjitha me shpenzime, me gjitha e kuptohet ku jetoj nana në Kosovë, në qëfar vendi jena momentalisht edhe unë jam punë, kom një pak të mirë, po nuk është letë me ja dollë. I ki edhe obligimet për fëmi, i ki bosh me rakosësh për njonin, për tjetrin, se unë jam nënë e katër vajzave. Katër vajzave, keni djem? Jo, s'kam. Betë me rakë që s'keni bazë? Jo, heq, as pak, bile i thëmë, shuqër që se kam. Shumë e kam jetën e mirë me vajzat, së më ngënë, vetëm njerëzit kërëm takojnë kështu më pysin, a ke djallë? U, gjuna, s'pas ke djallë, a jadim, po mu së mbratë, më zbona Marrakesh, veç se nuk kom pengon as pak. Në që vajzat bojnë ma shumë për prinë? Po, vajzat bojnë, te për bojnë. Sa një të lidhur e me vajzat? Shumë jam e lidhur, shumë. Shumë bojnë vajzat mas me jem. Në më thonë, Marrakesh për djemë nuk me të Marrakesh? Jo, së mjetë Marrakesh as pak edhe gjithve që kanë dhëm ju beja vër lash zoti veç shuqyr që s'ka më ne. Edhe më sëm keq kuptan ju dhëm që po ju dhëm juve ama une nuk e din djenjen që shusht me pas ama nuk më jetë Marrakesh as pak. Ndërëma, unë falenderoj shumë për kohën që ndodhe me njeve. Të momente, shumë interesant. Respekt, shëndetje të mirë.